Ditën e djeshme në mbar vendin ja zhvilluar zgjedhjet për kryetarin e ri të Partisë Demokratike të Shqipërisë nga Komisioni i Rithemelimit. Edhe në Durrës ky proces nisi në orarin e përcaktuar në tre qendrat funksionale të votimit. Dy prej tyre të ngritura në ambientet e qendrës kulturore Aleksandër Mesiu dhe tjetra në njësinë administrative Sukt. Drejtuesja e njërës prej qendrave të votimit, Aisha Mulliçi Gashi, për Adrianet, ndalet të mbarvajtja e procesit, pa problematika dhe me një numër të lartë pjesëmarrësish, thot ajo. Problematika nuk është që u shënuan, sepse edhe personat që vinin dhe nuk gjenin emrin në listë, kishin kartën e antarësisë dhe ju mundësua votimi me anë të kartës antarësisë. Pjesëmarrja ishte e kënaqshme, ishin të interesuar njerëzit që të votonin për ndryshimin. Në përfundim të procesit, fitues rezultoi profesor doktor Sali Berisha, i cili edhe në Durrës mori numrin më të lartë të votave të antarësisë. Unë isha pjesë e komisionit, ishe kryetare e njërës nga qendrat e votimit, ecuria ishte shumë e mirë, pati goxha rritje do më thënë pjesëmarrje, me gjithse që jem të ndarë, do më thënë një pjesë e qytetit dhe pjesa tjetër votohi në Sukt, fshatrat, pjesëmarrja ishte e kënaqme. Në qytet votuan 1253 antarë, ku 13 dolën të pavlefshme, 1089 mori doktor Berisha dhe 151 vota mori kandidati i dytë Ipsen Elezi.